Dënohet me vdekje një shtetas amerikan me origjinën ariane që akuzohej nga Irani si spion i CIA-s. Amir Mirza Hekmati u shpall fajtor dhe u dënua nga një gjykatë e Teheranit me akuzën e bashkëpunimit me një shtet armik, në këtë rast Shtetet e Bashkuara, dhe për spionazh për CIA-n. Lajmin e bëri të ditur agjencia gjysmë shtetërore iraniane Fars. Washingtoni kishte kërkuar më parë lirimin e Hekmatit, 28 vjeçari me prejardhje iraniane. U arrestua në muajin dhjetor dhe Ministria Iraniane e Shërbimeve Sekrete e akuzonte atë se ishte trajnuar në bazat amerikane në vendet fqinje me Iranin në Afganistan dhe Irak. Gjykata njoftoi se Hekmati pranoi se kishte lidhje me CIA-n, por tha se nuk ishte ndërmend i bënte keq Iranit. Vendimi ka tensionuar edhe më shumë marrëdhëniet mes Iranit dhe SBA-s. Washingtoni deklaroi se nuk do të tolerojë kërcënimet e Teheranit për mbylljen e ngushtisës së Hormuzit dhe se do të zhbllokojë çdo bllokadë të lundrimit të anijeve me naftë në Gjirin Persik. Ndërkohë që Irani deklaroi se shumë shpejt do të nispunë një impiant bërthamor në Fordo për pasurimin e uraniumit, që do të sigurojë mbrojtje ndaj sulmeve armike. Sipas Shteteve të Bashkuara dhe aleatëve perëndimor, Irani po përpiqet të prodhojë bomba bërthamore, ndonse Teherani thotë se programi i tij bërthamor ka qëllime paqësore. Dënimi me vdekje për agentin e CIA-s vjen ndërsa presidenti iranian Mahmud Ahmadinejad ndodhet në Venezuelë, një nga katër etapat e turneut të tij 5 ditor në Amerikën Latine. Vizita shihet si përpjekje për të siguruar mbështetje në rajonin e dominuar nga lider të majt, ndërsa sanksionet e perëndimit synojnë të izolojnë Republikën Islamike. Ndalesa e parë në Venezuelë nuk është rastësore, pasi dy vendet janë drekspertuesit më të mëdhenj të naftës dhe liderët e tyre janë aleat me një qëndrim të ashpër kundër atij që e quajnë imperializëm amerikan. Ahmadinejad do të vizitojë Nikaraguan, Ekuadorin dhe Kubën.